Kriza ekonomike e shkaktuar nga pandemia e ka gjetur shumkënd nga ne më pak të ardhura në xhep, e rrjedhimisht më pak fuqi blerëse. Po çmimet në tregje ja janë përshtatur një lloj, për çfarë po paguajmë më pak e për çfarë po paguajmë më shumë. Ushqimet kanë qenë produkti i parë në listë gjatë gjithë kësaj kohe, por për to po paguajmë më shtrenjtë sipas të dhënave të Instat, që regjistrojnë një rritje 4-5% më shumë se krahasuar me një vit më parë. Megjithatë, situata në terren flet ndryshe. Mungesa e blerësve ka ndikuar në rënjen e çmimeve, diçka që i ka dhënë vetë shitësit në vështirësi. Për shkak situatës në cilën ndodhemi, çmimet janë gati gjysë për gjysë me vitin e kaluar. Vemi krahasim domatja, kjo domate vjetra ka qenë. Ne ka qenë 1200 të paktën ose edhe 1500 ka qenë. Cilësi e parë. Kastraveci ka qenë mbi 1000 lekë vitin e kaluar, si mjet ke çmimet me fjalë komplet të lira. Edhe këtu mundohemi të marrim çmimet lira për arsye se klienti që nuk afrohet të detyrohet për shkak të cilësisë dhe çmimit që japim ne. Ka rënje, situata në cilën ndodhemi, unë punoj dhe me zorë mbaj familjen me bukë. Kam 4 kalamaj për të mbajtë dhe punoj me fjalë 16 orë bashkë me zonjën këtu, edhe ne pothuajse punojmë si sklever. Nuk marrim dot as 10.000 lekë në ditë, nga 7.000 lekë 5.000 në ditë. Kriza e konsumit është ndjerë ndërkohë edhe në sektor të tjerë si tregtia e veshjeve dhe këpucëve, ku çmimi i mallrave ka rënë ndjeshëm, po ashtu çmimet kanë rënë edhe për grupin e transportit, ndikuar nga rënja historike e vlerës së naftës në bursa. Me përjashtim të ushqimeve të importuara, kryesisht çdo grup mallrash dhe shërbimesh ka rënje të çmimeve, diçka që në ekonomi quhet deflacion dhe është i rrezikshëm, pasi mund të rëndojë recesionin që po kalon vendi.